kapiteni dhe hije, nga Dashamir Marlo. Të ketë si vetëm buzë mbrëmjes, dehur prej fladit të luginës, më shfaqet befas parasyve, hije jote që shkon tinës. Vërtet je ti që më ndjek pas, andoshta është imazhi rrem, tek më shfaqet në një breg, tek më fshihet në një pem. Ky imazh më del përpara, nis më flet me emrin tënd, lëviz trupin si për tek, më daltis, më josh, më çment. Pastaj hop më i këntutje, dhe shvishet buz liqenit, e jam e mua, më thot, hidhi gradat e kapitenit. Si hinesh, duket, shduket, në përujet krejt të qet, prap më thot, nëse nuk vjen, çfar kupton ti nga kjo jet? Por veten pyes, val, si mund të dashurohesh me një hije? Jepu këmbëve, kapiten, nata, korbizi, po bie.